Festivali folklorik ndërkombëtar ka gjallur ruar mbrëmje në qytetin bregdetar. Artistë nga vende si Bullgaria, Maqedonia e Veriut, Kroacia, Rumania apo Çekia kanë marrë pjesë në këtë aktivitet. Padyshim, nuk mund të mungonte shteti mikpritës, Shqipëria. Në sheshen Liria, grupet përfaqësuese të këtyre vendeve kanë interpretuar për publikun numra të përzgjedhur artistik. Instrumentistë, këngëtarë dhe valltarë ishin protagonistët e kësaj feste, që ka tërhequr vëmendjen e qytetarëve tursak. Folklori dhe tradita të çdo vendi kanë qenë kryefjala e këtij festivali, që u mirëprit nga vendasit, por edhe turistët e huaj që ishin të pranishëm në shesh.